por me shumicë siç kanë votuar deri më tani dhe pa ashtu situata politike nuk është në favorin e tyre. Ekziston rreziku që ulset në parlamentin e Kosovës komiteti serb të marrë nga opozita parti politike të cilat janë në pro integrime dhe shohin Prishtinën zyrtare së zgjidhjeve të problemeve të tyre. Prandaj mund të themi se këto situata që janë ditët e fundit mund të jenë edhe me qëllim për të konstatuar situatën e sigurisë dhe në këtë rast ose bej organizata për sigurinë bashkimin evropian të konstatojë se nuk ka kushte të sigurisë për organizimin e zgjedhjeve parlamentare në apo zgjedhjeve qendrore që mban me nën shkurt në pjesë dhe kështu të krijohet komplet në gjendje faktike e cila në tavolinën e presidentit të ardhshëm të Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe Putin të shtrohet të si një situatë e cila duhet të menaxhuar dhe të zbatohet asociacioni si e mirë e përgjithshme për të menjanuar situatat sigurisë në të ardhmen. Ju e dini që SBA-ja është shumë interesuar që të tejkaloj të gjitha sfidat e saj përket riskalimit situatës sigurisë dhe nëse do t'i ofrohet nga qarqe si shtatë zoti Osmani të sërbet të cilat kanë një lobim në Shtetin Bashkuar të Amerikës, atëherë edhe të drejtë e vonë është dyshimin se mund të bëhet ky kompromis që kemi një asociacion me kompetenca plota në veriun e Mitrovicës, siç kemi thënë në siç ka thënë vetvedosja se në fakt një zajnist të kemi atje, dy qeveri të kemi në atje dhe kështu të kemi një zgjidhje të problemeve ndoshta që nuk është zgjidhje, por që është përfshirje Serbisë në administrimin e Kosovës. Duket se gjitha kjo do ta tensiononte edhe më tepër situatën, duke qenë se Serbia, le të themi, tregohet gjithmonë e pangopur, gjithmonë e më shumë, pra nëse ti i lëshon diçka, kërkon edhe më tepër. Ndaj e gjithë kjo zgjidhje që ju sapo thatë që mund të jetë e mundshme, është në favor të Serbisë në çdo rast. Sigurisht, unë duhet ta arsyetoj edhe me deklaratat që sapo kemi parë të presidentit të Serbisë, i cili tha se është nxitur me deklaratën e kryeministit Kurti në lidhje me adresimin e fajtorit. Pashtu kishim edhe një mbështetje interesante nga kryeministri hungarez Orban, i cili dihet që ka një lidhje të fuqishme me Rusinë dhe Serbinë, edhe duke marrë parasysh edhe çështjet se apo faktin se është e vështirë që në situata të tilla në këse operacione komplekse të sigurohen prova me të cilat do të ndërlidhej aktiviteti i qeverisë autoritetit të Serbisë në këtë rast. Prandaj operacionet speciale sekrete, siç është ky i fundit, është e vështirë të adresohen, të caktohet fajtori, e sidomos kur nga të arrestuarit nuk do të kemi mundësi që të sigurojmë minimalisht të deklarime se të njëjtit kanë marrë urdhra apo detyra nga Beogradi zyrtar. Prandaj mund të themi se edhe personat të arrestuar janë persona të cilët janë të dyshuar, por që nuk dimi nëse të njëjtit do të arritim që t'i bindim që të bashkëpunojë dhe të tregojnë se të gjitha që ka ndodhur ka arë se rezultat i urdhrit apo mbështetjes nga Beogradi zyrtar. Janë vështira ato gjëra për të argumentuar, janë situata komplekse, uroj që institucionet publike të Kosovës do të bëjnë më të mirën për të siguruar organizatorët kryesor para drejtësisë të sjellin para gjykatës dhe të njëjtit të pranojnë se me detyrim apo me kërkesa konkreta, po detyra konkrete nga Beogradi zyrtar ka kryer këto vepra terroriste, siç është kjo e fundit e goditjes apo shkurtimeve në infrastrukturën kritike. Zoti Osmani, përsa i përket forcave të sigurisë të Kosovës, duket se ka një mos koordinim ndërmjet KFOR-it dhe qeverisë Kurti, her pas here nuk pranohen trupat e sigurisë të Kosovës, forcat e sigurisë të Kosovës, ndërkohë policia ka ndërhyrë. Çfarë po ndodh? Pra, ka informacione qeveria dhe nuk ka informacione KFOR-i, ja, ka një mos koordinim. Si e shini ju gjithë këtë situatë? Situata është komplekse, sigurisht, sepse vërtet nga të dhënat dhe informacionet që kemi deri tani, ne shikojmë që ka dhe një mungesë besimit ndërmjet forcave të KFOR-it dhe qeverisë Kosovës, aq më tepër që brenda KFOR-it dhe brenda këtyre forcave policore është konstatuar tashmë me prova të qarta nga qeveria e Kosovës dhe nga institucionet e sigurisë të Kosovës që në momentet caktuar ka dhe flirte me Beogradin. Pra, ka informacione që rrjedhin, ka informacione që dalin, ka informacione që shkojnë e vinë. Dhe kjo e bën situatën që të ndërtohet një klim mosbesimi, ndërtohet një klim
e pasigurt në komunikimin ndërmjet institucioneve kushtetuese të Republikës së Kosovës, po edhe forit. Dhe këtë e kemi vënë re shpesh herë edhe në ngjarjet që kanë ndodhur, pra në këto tentativat për destabilizim që kanë ndodhur, kemi vënë re qartë që ka patur element të cilët ose kanë dekonspiruar informacione, ose kanë rrjedhur informacione, ose kanë shitur informacione, ose kanë përcjell njoftime, dhe kjo ka ardhur si rezultat se disa pyka që ndodhen atje janë të mirë lidhura me Beogradin dhe i kanë patur vullnetin, qoftë dhe larg syve të NATO-s, për të shërbyer lojës së Beogradit, i cili ka qëllim kryesor të ndërtoj tre narrativa shumë shkurt janë destabilizimi i angazhimit të NATO-s dhe të perëndimit për llogaritë të Rusisë, pra shfokusimi i perëndimit duke angazhuar atë në shumë fronte, si në Ukrainë, si në Lindjen e Mesme, si në Ballkan dhe në frontet e tjera, është një mesazh tjetër shumë i rëndësishëm politik, të cilin ka qëllim Beogradi ta përcjell, që NATO dhe perëndimi dhe amerikanët nuk është se kanë fuqi dhe kanë mundësi që të sigurojnë stabilitet në Ballkan, pra edhe pse ata janë të pranishëm fuqimisht, ja pra komunitetin ndërkombëtar duhet ta shihni dhe shiheni qartë që as amerikanët, as perëndimi nuk kanë fuqi pra të vendosin rend dhe stabilitet dhe qetësi në Ballkan për ndryshe nga që ju pretendoni, pra për të rrëzuar fuqin dhe aftësin për nga ana e sigurisë të perëndimit për të vendosur rregull paqe dhe siguri pra në rajonin e Ballkanit perëndimor. Duhet kuptojmë qartësisht që sido që të ketë koordinim, sido që të bashkë veprojnë apo të bashkë rendojnë institucionet e sigurisë, lipset kërkohet që Zoti Kurti nga ana e tij apo çdo lloj qeverie që të jetë në Kosovë të i përsëris pra qëndrimin që e kemi përsëritur vazhdimisht, bashkë me nevojën dhe domosdoshmërinë e shtrirjes autoritetit të Kosovës në çdo centimetër katror të Republikës, duhet një bashkëpunim transparent dhe e theksoj fjalën transparent, që do të thotë të mos i lëmë mundësi aladve, të mos i lëmë mundësi amerikanëve, kuintit, forcave të NATO-s të KFOR-it, që të thonë që Kosova nuk po koordinon me ne. Pse? Sepse mbrim në këtë moment të rrezikshëm që jemi tani, që na ndodhin situatat, na plas bomba në dorë, dhe ne themi pastaj nuk e dishim apo e dinim, kishim informacion apo nuk kishim informacion. Pra, kërkohet nga Zoti Kurti, sigurisht ai ka informacione dhe madje ai e ka shprehur qartë, dhe nga çdo qeveri, nuk e i referohen Kurtit, Kurti është kryeministër tani, mund mos jetë. Po, ka folur shpesh për rrezikun e vazhdueshëm patjetër. Për rrezikun e vazhdueshëm, ka folur edhe për mungesën e besimit që ai ka. Pra, ai ka treguar hapur që brenda forcave ndërkombëtare ka forcat të cilat flirtojnë me Beogradin, të cilat na prishin punë. Tani, unë do të them këtë, që është shumë i nevojshëm koordinimi me ndërkombëtarët dhe koordinimi të bëhet transparent për publikun, që do të thotë Zoti Kurti të flasë me terma konkret aq sa mund të flitet, dhe çdo kryeministër tjetër i Kosovës, dhe ti thotë që ne kemi situatën X, situatën Y dhe Y, dhe ne kemi bërë këtë lloj bashkëpunimi dhe i kemi bashkërenduar angazhimet tona me ndërkombëtarët, që të mos dalin nesër ndërkombëtarët dhe të thonë që ne nuk na pyet qeveria e Kosovës dhe është duke vepruar me kokë të vet, sepse kjo na kthehet në bumerang, kjo legjitimon paaftësinë e qeverisë së Kosovës dhe në mënyrë indirekte legjitimon pretendimet e Beogradit se qeveria e Kosovës dhe shteti i ri i Kosovës është i paaftë për të siguruar dhe për të vendosur siguri dhe përrjedhoi është e paaftë për të mbrojtur qytetarët serb me origjinë serbe, pra në veri të Kosovës, patjetër. Delegjitimon Republikën e Kosovës dhe mbështet tezat e Beogradit dhe të aladve të ti në Moskë për domosdoshmërinë e aneksimit Veriut apo të shkëputjes Veriut apo të ndarjes Veriut,
apo dhe të zbatimit.